Një ngjarje rëndë ka ndodhur në familjen ish-deputetit Vangjel Tavo. Pasi vajza e tij e madhe Eva ka ndërruar jetë si pasojë një aksidenti rrugor. Vangjel Tavo me anë të një postimi në rrjetin social Facebook ka për të ditur lajmin e trisht të ndarjes nga jeta të vajzës së tij. Eva diellore plot mirësi nuk mund ta besoj, na hidhëroi zemrat ky lajm i kobshëm. Një ëngjëll ju bashkua parajsës, shkruan Xhensila. Duke mos dhënë detaje mbi rrethanat e ndarjes nga jeta së bijës së tij në moshën 24 vjeçare, por mediat shkruajnë se ajo ka humbur jetën në një aksident automobilistik në Maqedoninë e Veriut. Këto janë fjalët më të vështira që shkruaj në jetën time. Vajza ime e madhe Eva u nda nga jeta në kulmin e rinisë në moshën më të bukur, siç ishte edhe vetë ajo, ka shkruar ish-deputeti në Facebook. Mes komenteve të shumta në Facebook për të ngushëlluar Tavon, ka shkruar dhe ministra për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali. Lutëm të gjeni forcë të përballoni dhimbjen e madhe, që të le pa frym. Eva së bukur i qofti letë dhe ju, i ndrift shpirti, ka shkruar Spiropali në Facebook. Eva Tavo ishte vajza e madhe ish-deputetit, mamaja së cilës vite më parë kishte ndërruar jetë nga një sëmundje e rëndë. Gjithashtu dhe këngëtari Alban Skënderaj ka bërë një postim prekës për aksidentin që i mori jetën 24 vjeçares. Këngëtari zbulon se Eva ka qenë fanse e tij. Eva Taso, vetëm 24 vjeçë, sapo u nda nga jeta një aksidenti fatal. Një vajzë kaq shumë e kulturuar, e dashur, pozitive dhe syti rrezatonin vetëm mirësi. Një fan se muzikës sime dhe që fëmijë e deri sot nuk la asnjëherë asnjë vend koncert apo rast të rëndësishëm për mua pa qenë prezente dhe me dashurinë dhe mbështetjen e saj. E bëj këtë postim pasi ndjej dhimbje, sikur kam humbur dikë që është pjesë e familjes, shkruan ai.